Mes të orës 7, mision jonë sëtë nuk është i zakonshëm. Lejdi që kemi propa me është pjesa ma shtrajtë të studios. Kushton me 4-0, ndërsa mbetet edhe preokupimi kryesor i Milotit edhe stafit për me mbrojt prej dëmtimave të ndryshme që mujna me shkaktu gjatë procesit punës. Na kemi insinu dje gjatë të nditës të lujt me top që mja marrë vëmendjen Milotit. Tash, bashkë me realizatorin ton Velin, kemi vendosë që disa prej siguresave, falënderit që e këto Velit, disa prej siguresave të LED monitorit me i largu prej rrymës, ashtu që kjo më dokë totalisht jashtë funksionit. A thu që ka gjas më dokë si i prishën? Po, këna me tentu disa panele me i nalë, edhe këmë dokë të mos si me pasë defekt. Për pjesën e defektit për kujdesit Velin, ndërsa për pjesën e presionit të Milotit për kujdesit Adriatik, Helmendi dhe Barleti Mami. Fillimisht po i hekim ledin prej rrymës edhe e kuptojmë se qa do të ndodhë nesër. Vel, falënderit dhe njerë. Milot, a e këtë lejti ka? A e kipa, a e kipa s'ta, vëlla, kanë lujtë futbol, a se kanë bo me këtë led. Ka shkullë e di po duket. Jo, mu më thanë se i këshyre me dhe kamerat, s'ta shi këshin këshyre, tas më kanë kalzu mu. Kanë lujtë futbol, një dy herë kanë rohë këtu, ja pas kanë të nasë të vetë. Hadë njerë, hadë, mas i ljani për vlaqë, që është bënë me ljumë futbolë në kësi? Së po kuptaj, kroni me këta, me dzevë dhe na me konë. Jo, i ka kapë, është të është kamera, i këshyrin. Po mos bojnë a i gare, që së po bënë, i kam prejke, asi. Hadë njerë të afshim që ka botë. Që ka futbol botë, futbol të ljumë. Futbol të ljujtë ata burë. Që është bënë futbol që të... Që e kërë? Kroni. Kush? Kroni. Kush të burë e ka ndonë? Shtarë, në basë... Në emisionit do ljujtë. Që është bënë la futbol në asë, njësë sceneri këna thonë. Që rëtë në kja? Ajerë dhe ju thashë. Jam të kujdes, të ashtë kina dhe emision. Ku jonë ata? Gjevda të anë të shërështë. Po, a? Qështë më Allah? Dan, kush kujdesat për stovë, Allah? Ta shumë nësë përmë e së përmë e mirë më qëta një omë. Jo, e këshim pravu këta, këshim i radhone. Po, le e disa këna qitë. Që e kësh me këshirë kontratën? Që e thovë djera? Garancia nuk ka kur është goditje e qëllën është nga diqka. Rëjqë probleme teknike në transport e këto tjerat. A të kalzun ty, a? Po më kalzun, veç ty nuk dhe të me të regush, po e këqyra kontrate njëra. Sa është më të botë madhe? Jësë se ka sa botë që i kena marrë? Asë një vitë që e kur o bo kontratën. 22 shtator 2020, para viti 3 e nara ata për të tjezë dhe kanë mundu. Lejt i ribro, lajnë, ne jo thash më mërzit. A dhe hina e këshyra kamerat, është kroni, të lujt, gjevda, të lujt. Fire e këta, kroni. Dhe gjevda, që është me ikë. Thara, po t'jepi vrejti për kronin, gjatë për mbroni njëri. Që, a jenë shokë për gollë, ka për këshyre, që është procedura, shtin janë rogë, krejtë asë. Jo, ta është e këshyrin, kjo që ndash një të pagun autori, redaktori, ndash punëtor. Ja, sa o të pru. Thar, po bojnë zhur ma tjenë helë, kur po t'jepi vrejtje, pi pengojnë kolegë, pi mbronë. Qa me thonë, ndash për këta? Qa me thonë?
Ja, të ndurë një më kujdes, të ndurë një më kujdes. Jo, para këtëne, ta nuk e din që apo folim na burë. A treningin që të përmë bërë? Me gjevë, dhe në këshirën kamera ti e njeri gjevë dhe është, nuk po di që haki më refet këtu. Halua nuk po bo viti që i bënë mledat, po do një kushte që... Jo, mërën, unë i thash edhe Milotit, zdi sa do një me bo, a duhet prej rogave, a si ju e dini, veç se kjo duhet më ndresë. Gjirimet e viti 3, gjirimet për 28 nëntor, që pi largon të ashtë mitë për këtuit. A, për thirë dhe gjevdën, ko gjevdë? Ma dhe se përdi në atje me bo fore... Ku kjeti me lëtë? U krye misioni, unë e krye, a pjesën u krye misioni dhe jena dojna. Co hera parë, në co hera parë. Shkohë e morë kontratëm, tash më se botë ma dhe me këqyra në ambulion kontrata garancion. Jo, në shkja sofer që shkeni dasht në shefë, pëse mësë më në tregu për kësisande. Nuk më shefët për kësisande. Nuk e di, Andreshe. Po jo, po dhe këta pas kanë këqyrë kontratën e asin. Andreshe që kjo. A, po e mërë vlerën e kontratës? Jo, mëse pagun ti e pagun taj e hekim brej asë edhe i sesë. Po, atë me hi kredit me mora? Marë kreditën e vesh kjozë. A, vërëm për a 50 njerë. Jo, ledvin. Ti si të gjenë a vlerën e atë e zyre, pu. Ja, hadë, o milion. Qërdojnë me arse tu që të burë, hadë i të regonë. Ej, o milion. A do se diska prekën, po duke të ndresë. A do se diska prekën, po duke të ndresë. A do se diska prekën, po duke të ndresë.